Pse të quaj arrogancë të humbësit? Sepse dëgjova gjithë fjalimin e pjesës të parë dhe e poshtë që gjithë bota e kanë faj, vetëm Lidhja Demokratike e Kosovës s'ka bas një gabim. Pra Lidhja Demokratike e ka pos programin më të mirë, e ka pos listën më të mirë, e ka pos gjithat mirat, për ka hup, kështu pëthojnë. Jo, të thash analist tjetër është kjo është arroganca e humbësit. Dhe sënë më të keqe, se me pas arrogancë të humbësit s'ka. Unë e kum shpresu që nga vajtimi, partitë opozitare kanë mu këthy me platformë, me ide. Po ju me një arrogancë të humbësit, ku dolin e thujnë këtu, hej, kur që s'ka ndodhë, tonë kanë faj. Bile edhe do të kur u bo, veç na s'kem faj. Dhe adi që thujnë, fojnë tonë, kena me qitë në një raport. Një raport e au që mërganet kuvendit. Vjen kohë zonja Sadriu. Unë nuk kam dëgju arrogancë të tillë nga një parti që humbë zgjedhjet në gati karrierën time politike. Jo se ato që kanë humbë për para s'kanë ardhur në debat hiç. S'ke pas ku mi dëgju ti hiç, se s'kanë ardhur në debat. Jo, pas unë jam 17 vjet të do studio televizive, kanë ardhur në debat. 17 ndoshta jo, po pe 2009 të Sovjet ju mbo, 17 vapi pika. Jo, astret, astret, 2009 të zdal. Jo, noli, ty kërkushje gjatësi nga zëmëri. S'ma mërmenja armal në fund që ti 17 vjet ju marrë me këto punë, ku për mu? Jo, astret. S'ta mohon ty kërkush as profesionalizmin, as gjatësin këtë profesion. Jo, që të për vetët, s'ka lidhe se dhe më mohu është e drejtë e juvja. Jo, nasni po thëmë, që unë meta i shokum, sepse unë prita një reflektim. Një reflektim, dhe nuk dëgjova një reflektim, po dëgjova një arrogancë. Ku thua, qëre, na ishim matë mirë, na i kishim këto të mirë, këta kishim mirë, këta kishim mirë, nuk e kishim listë dhe matë një raport, dhe në fund, kena me bo një raport, ku ishim, ku nashta kena gabu, sheti, ku gabojnë partitë politike. Gjithë fajnë e hedhën të komunikimi, se që i ka mungu komunikimit i ka mungu LDK-s idetë, nashta edhe veprimet, po pëse i ka mungu komunikimin, pas shkofit. A di pse i thënë për a mungu komunikimi? Për mos me kallëzu, për më shef nga përmbajtja. Për më thonë përmbajtja o konë, veç s'këna dit me kallëzu nga popullet. Popullet e ka dit. Ju, më falni, që për ju tha, më ne pe kuptoj, ju edhe s'po pres, për një partije politike me thonë, kejt e kena bo gabim, gjithë s'ka ka qenë gabim, edhe me hinë gjona tira se, alës kësë është e vërtet. Mirë, po me ngu 5 minutat e parë që është një kontë mjë dhe që është po, qaj mirë, po pëtë si ju ka kuptu. A nuk e kena pas programin ma të mira se? Do me thonë një arrogancë t'il, po t'kallëzoj e kom një për vetë vendosë si fitus. Ama si humës, për herë por, në 17 vjetë të fundit, që dalë studio televizive po një. Po, graniju që shtu, po kërkus kom një qitë kjo. Astret, po. Jo, jehonën ma shumë, sepse jehona kishtë ta pjesë në por, po në po foli për Lidhjen Demokratike të Kosovës, së në përbëshaj, që është nuk është të ke i përfacu mendimet e soj. Ermal, a i ka dërgu partia? I kemi thirë partin. E kemi thirë partin. Dhe partia i ka dërgu një përfacu së partin. Rejko, të e qëndrimet partis. Jo, Astret ka dalë shpak, na jemi jo përfacu, na jemi deputet kuvendit Kosovës të partisë së LDK-s. Ndryshe kur qënë partia, se partia të që ta dy mbrojnë në smit e qëndrimin qamë partia. Do me thonë, normalisht që jemi të full në emër të partisë, por kjo nuk është, nuk e di ku e pe arrogancën, për ndryshe, unë konstatova atë që ju e keni konstatuar edhe në gjdo studio, para rezultatit. Jeni ju edhe ju analistë, dhe ju, dhe paramendo ku shkona arroganca shkojnë, edhe thotë si kena hup, që ato vota që i kena hup. O, Astret, edhe që në gjej votat e notës gjithë, në shkutit, nuk i gjithë vura me gjitha. Po shtu i përsërit, që niste diçka mi vota. Ma mirë mu përsërit unë, se mu përsërit gënjeshtrat, pro. Që thë gënjeve e thë 25-4.000 vota i kapitu LDK. O është gënjeshtrat normalja. Unë e kështë i lipa jo, i lipa prejnë gjithë po gënjeshtrat jeni ju që e keni konstatu në përstudio televizive që na e kemi listën ma të mirë. Problemi është që në momentin kur i hub zgjedhjet dhe bjen numër, unë e vesh po për listat mira. Është koha me kallëzu, me thonë, hej, dëgjëm. Ne do të... E kemi pas listën ma të keqe me thonë. Nuk i dim sot është i 4-ti, nuk i mbon 2-10 për zgjedhjeve. është herët halo me ditë pse kemi rënë. Mirë, po ka diçka të në atë që nuk ka shku, pse kemi rënë. Dhe tani me dorë me thonë, qëre, se na jena mu mi bo grupin parlamentar ma të mirë kështë ta funksionu. A më kur janë nishti mu më thonë,
Po janë nisë më thonë që e kum pas grupin parlamentar më të mirë, e kum pas programin më të mirë. Tha kena pas program politik që i ka interesuar zatë është, edhe nisma ka pas program politik që i ka interesuar zatë. Po në zgjedhje, edhe nisma ka pas. Çdo parti politike partitë e rënda shkalive kanë pas program politik që i kanë interesuar. Do më thënë, është cënim i cilësisë politik bërjes nëse na i ulim kriterin e kërkesave ndaj partive politike dhe i thojna, jo po mos bëhish program, se si intereson kërkuj. Ku ka se cënim matematë politik bërjes, sepse me thonë pa vërteta në sytë televizive. Kështu, për çështjet numrave ishte thjesht që e brendëzjere regjia